Canta Napoli, kështu titullohet koncerti që do të sjell për publikun emocionet e muzikës napolitane në Durrës. Shoqata New Humor Sound, Bashkia Durrës, Qendra Kulturore Aleksander Mojsiu, organizojnë për publikun koncertin festiv me rastin e 100 vjetorit të lindjes së Sergio Brunit, koncertin e quajtur Canta Napoli in Albania. Organizatorët e këtij eventi janë bërë bashkë sot në një konferencë për shtyp, për të ndarë me publikun disa nga surprizat e këtij festivali. Eventi do të zhvillohet në Amfiteatrin e Durrësit, në mbrëmjet e së martës dhe të mërkurës në orën 20:30 me pjesëmarrjen e grupit italian Kalima, ndërsa nuk do të mungojnë dhe të ftuarit si kori i festivalit Ti Napoli në Shqipëri, këngëtarja Lulieta Stefi, Enata Bregu dhe Alban Kamenica.